Kure ka thënë të vërtetën zëvënës ministri Dimes Pasov në polici në lidhje me aksidentin, në dëshmine partë të shtunën apo në dëshmine dytë. Zëdhënësi më pëbës Toni Angelovski informoi si gjithë rasti është dokumentuar në polici dhe për të njëtën popunohet, pasi që Spasovi dhe shoqëruesja e tij disa herë kanë ndëruar dëshmitë e tyre. Brëm personi DS ndëroi dëshminë e tij dhe tha se në dëshminë e partë të dhënë në stacionin policor në Karposh nuk ka thënë të vërtetën. Në dëshminë e partë të dhënë të shtunën Brëma, DS ka deklaruar se Tuaregu ka qenë i drejtuar nga shoferi i tij MT. DS në stacionin policor në Karposh ka dhënë dëshmi të re dhe pohon se ai e ka drejtuar Tuaregun. Edhe personat të cilat thonë se i ka goditur Tuaregu deklarojnë se Dimes Pasovi ka qenë në shoqëri të një femre dhe pas ardhjes së njësive Alfa, ministri ka ikur në këmp. Po, e kena po konë me një femën, atë femën tash me ma të shqit parasive e di kush është. Të janë konë ministri, femëna vetë, nuk e di kush është ajo, veç e di që janë femën, edhe në po, një zeshkone, një zaif, një zeshkone. MPB-ja njoftoi se personit TK me të cilën ka qenë zëvëns ministri për të tretën herë ka ndëruar dëshmi në stacionin policor në Karposh, ku ka dëshmuar se nuk ka thënë të vërtetën në dëshmin e parë dhe ka thënë se veturën e ka drejtuar Dimes Pasov. Ndryshe ajo pas ndeshjes ka deklaruar se Tuaregun e ka drejtuar Dimes Pasov, kurse në dëshmin e dytë vozitësi MT. Deklaratën ka ndëruar madje edhe vozitësi veturës MT. Ai ka ndëruar dëshmin pasi që në dëshmin e parë ka thënë se personat DS dhe TK kanë qenë në Tuareg, kurse në dëshmin e dytë kanë thënë se nuk kanë qenë të sulmuar nga bandit. Ende nuk dije se Ministria e Punove të Brendshme do të ngrej padi plotësuese për dëshmi të rrejshme kundër Dimes Pasovit, shoqëruese së tij dhe vozitësit të Tuaregut. Policia ende po punon në zbardhjen e rastit.